300 libra jam shkruan prej Tunje për 6 kasirot një Skënderbeun. U shquajt atleti Krishti. Po me pas gabu dishkam sa i përket qëndrimit hynor, për shamot Zoti, ase kish dënu Skënderbeun, ofri kësu prej Skënderbeun, 25 vite pati fitore. Pasaj, lidhja prizdejnit, kuna kujt luftoj bre? Kuj luftoj kuna për andurisë otomane. Ha? Se bëm të pazare me tokat shqiptare. A këta i kemi vlazën edhe qëtëntara. 3.000 shkolla kanë egzistuar në kone për andurisë osmanë në tokat shqiptare. Prej 3.000 shkolla kanë egzistuar shkolla turke, shkolla greke, kanë egzistuar shkolla slave edhe vlazën. Asni shkolla shqipte. Tjetra. Pa di, qëfar masakra kanë bëhë këta? E me hoqë që të kasë një që ka spajtuar? Që më bonit spajtuar në kërgjo hek, edhe për shambë. Që si takoj as komi, unë nusë ma mërmenja që o shqiptare. Pse? Nuk ma mërmenja. Nuk ma mërmenja, për edhe ftyrë të regon që so shqiptare. Po pse? Po pse? Ky donë me kalu këtë popël në kohën e gërsis, në kohën e barbaris, kohën janë matu me zveti vla e motër. Qëto është shështë shumë fotografi që? Po, nëse sosh me nësi e njojnë në gjithë. Po, e njojnë në gjithë. E njojnë në gjithë. Dhe, mës me marë qikën e agjes për gruë, je këndra urdit për e njësë. Shëfqitë nuk e pësej që e ka fa? Jo, e ka thonë shumë e vërtej. Tjetra, thët, muzika është haram. A vesh për shqiptar, misliman të kokë muzika harama. Po kjo është jofetar. Kjo është anti-zëti nëmër një, edhe bashkëria islamë e Kosovës, është komplet qëndrim anti-zëti. Ka. Tjetër. Atërë. Vecë edhe pak, se nuk i këmë këllim. Po e di thonë anti-zëti të ratë. Imami i prezrejnë. Nuk jemi i nivellit për me... Imami i prezrejnë. Unë e në aspektin historik për të rejnë. Edhe unë jam nivellin historionit, ta balancojm emisionin për shkak kemi ardhur. Jo, unë ku marrë për qëtonë, s'ko marrë me mbrojtën. Jo, këpër të antizatë. Jo, po dhe, unë kemi kalu në aspektin fetar, nuk kemi të full në aspektin e trashëgjimit që kemi si qëtonë. Në arsyën, du me të regu, edhe qëtëtarë me të di, se unë ku marrë... Se e ka ndru fejën? Se e ku ndru religionin, shka ka ndiku, a ku mujt me netën do kërët me heshtë nga deklarata Mazamit, kërë me aklamunin komtar, e dhe thotë, kjo është, na nuk adhrojnë zëjqë, kjo është një besë. Po që është një mëjshme, e thotë, ka mujtë më shfalë pavarësia e shtetit shqiptar edhe paket zëgë. A ka shtetë më bëllë, që ka shfalë pavarësia pasi bëllë në vetë komtarë dhe shtetë në orë. Hoxha tjetër i Gjilani, pia ma e mija për musliman është gjokë i të kështerve. Përshkajnë këtë barbarizme, e gërsibër këtë janë. A të alëm, u gjithë pak më përgjithë, profesorit. Atër, unë e prapë po thomë, nuk jam i nivellit personalisht për vete, të monë, jam i mësuat, i edukuat që mos me fyë kërkon. Po për këtë tha, jeni antizat? Ju lutëm. Unë nuk jam të drejtu këtu si hoqë prapë, atin sa drej, unë jam të folë për populatën edhe për trashëgimin që neve e kemi më bartë. E vërdet e që qëtë janë tizat, dhe me thonë është... Ashtë këmë mundë të me thonë që ato dhe më... Me emna unë i treguar, me emna... Ta shune do të trejtoj... Me emna i treguar, nuk i thashtë në gjithë... Po kjo është pjesë e basis islame... Jo, dëgjom, nuk do të flasë, nuk do të flasë për atë punë une... Ju lutëm, ati mos ta keq përdonim për hirë për aspektit... Une do të flasë, nuk ndrohet... Prap një vemi të mësuat që... Pa marrë parasysh ku shonë njerëzit, religioni ma si religion, në trashëgimin shqiptare ma si religion, për shkak të besimit, jo për shkak të njerëzve për rreth. Për shembull, nëse do duhej neve sot religionin me ndrejtuar neve si trashëgimi që e kemi, tolerancë etj., atëherë neve, unë personalisht do t'i ftoja të gjithë krishterët me ndrua religionin, nëse do të filloja piksoj, për shfarë, sepse Anton Këqira ka thonë do duhej prifti, Anton Këqira ka thonë do duhej mjerjet 250.000, 1.900.000 musliman. Don Shanzefi ka thonë do duhemi mbyt miloshit 125.000. Kemi deklarata të qarë zakonshme, për shembull edhe në ditët e sodit, unë e kom bërë dhe një postim që nuk i është katastrofë për populatën tonë. Mon si njës, që e njofim trashëgimin, ju lutëm, që e njofim trashëgimin fetare, mërënda trojeve tona, nuk kemi prit neve që, po marim shembull, neve shpesher kur kemi fol për religionët, edhe kemi pas tavolina, kemi pas bisedime, jo të ti nivelli, kjo nivelli është shumë i ullët.
a, për hir të realitetit. Neve niveli i kësaj gjuhën shumë i ulët yti, basim vjen keq. Jo, neve kur jemi unë neve kur jemi unë tavolina për me biseduar, neve kemi fla, kemi fol. Jo, jo, asun s'flas për atë punë, unë po flas. Po, edhe për interesi që do të jesh sopër ty. Ti dosh me gjiku këta shkaj. Jo, dëgjom, dëgjom. A pe gjikon ti Anton Këshirin? Po ti, ti gjikue, unë se mund dëgjum. E që ta shumë për të ka? Ja, ja, është është, e ka, është e vërtit. Unë se mund dëgjum, a i qitë ti këto fakte, ta shprit. Ti e nalë e përqinje të thonë, abën që i abën që i asë përpasar të shumica. Dëgjom, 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 ta shumë unë do të flasë, ta shumë dëgjom. Kërë falë që e... Mu më vjen keq, është mjerim, është... Kërë falë që i duhet edhe... Unë po të dëgjoj, ti a fole, as fole si duhet unë dëgjova. Unë nuk jam nivel që përdume fol krishterizmin ose tjerë. Përdume të që që trashëgimia kulturore, tek ne, trashëgimia fetare që është harë tek ne, e tregon tolerancën e jashtë zakonshme. Neve kur jemi ure kemi fol, edhe jemi drejtue dy digasterve që i ka institucional.